të mbledhësh bidona apo kanaçe për të siguruar jetesën, një zgjedhje e vështirë që i takon një numër jo të vogël banorësh, veçanërisht të zonave periferike të qytetit të Durrësit. Në rastin më të mirë do të arrish të sigurosh të ardhurat vetëm për bukën e gojës. Sali Keshin mund ta takosh çdo ditë në rrugët e qytetit. Një jetë e vështirë pas zgjedhje, siç tregon edhe ai vet, por nuk ka rrugë zgjidhje tjetër. Me bidona. Është e lodhshme, mund të. Është lodhshme. Po arriti të siguroni të ardhurat mjaftueshme? Ato s'dalin për bukë. Kanë drita uje. Vë drita ujë shkinë të shenë të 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 mëlletë. Sa veta jeni familjë? 6. Dhe me këtë punë jetoni, vetëm ju punoni? Po. Me të ftohtin si poja boni? Që të bëjmë? S'kenës që të bëjmë, që të bëjmë? Me ftohti ka punë në vetë. Une asë sëpë së më vej, asë u gjë së më vej. Me korrentë, korrentë i shko të shenë sa mëlletë. Sikur të mos mjaftoj varfëria për Sali Keshin që ropatit çdo ditë për të siguruar bukën e gojës për 6 anëtarët e familjes së tij, problemet ja kanë lënë vendin njëra tjetrës. Ai tregon se 2 vite më parë kisha i ka ndërtuar një shtëpi për të ustrehuar, ndërsa përveç proceseve gjyqësore, i duhet tashmë të paguajë një gjob prej 10 milion lekësh për ndërtim pa leje. Me të drejtë pyet, ku mund t'i marr këto lekë? Ka ndihmuar kisha. Kisha më ka bërë shtëpinë ka 2 vjet. Tash ajo është proces gjyqit. Po pse? Po i pa të mbyllë një letrat, pra më kam fillu, i kanë hap letrat e më kam fut 10 milion lek gjo. Kute, më ku mund t'i marrë unë këta lek? Për qëfar ju kam fut gjo? Për në ditim pa leja, atë më kam fut kishëm. Dëshpërimi lexohet në sy, megjithatë çdo ditë ai përshkon tërë qytetin për të mbledhur bidona me qëllim që të siguroj bukën e gojës për veten dhe familjen e tij.